Shkuesa ABC News, ju përshëndes, u takuam sërish të bashkë në edicionin e mesdites, të cilën do të nisim me një herë me ngjarjen e ndodhur 2 ditë më parë në Elbasan, ku u vra biznesmeni 43 vjeçar Mahalla. Janë identifikuar 2 ekzekutorë, 2 persona që gjithashtu janë të arrestuar. Ne do të jemi në këto momente me kolegen Edisona Skënderi për të marrë detajet më të fundit. Edisona, të përshëndes. Janë zbardhur emrat dhe janë identifikuar 2 ekzekutorët e 43 vjeçarit. Kush janë ata? Të përshëndes Fabiola, ka arritur policia e Elbasanit në drejtimin e prokurorisë rrethit gjyqësor Elbasan që të zbardhë në kohë rekord vrasjen e ndodhur para 2 netësh në Elbasan dhe konkretisht ka shpallur në kërkim si autor të dyshuar të vrasjes së 43 vjeçarit të Mondi Mahalla, shtetasit Marcelo Arani, 32 vjeç, si dhe shtetasin tjetër Armando Cola, 35 vjeç. Ndërkohë që janë arrestuar tashmë dhe ndodhen në ambientet e komisariatit të policisë së Elbasanit edhe 2 shtetas të tjerë, njëri prej të cilëve identifikuar si Gino Ago, 32 vjeç, dhe personi tjetër Kujtim Fisha, 52 vjeç, me detyrë roje pranë karburantit që ishte në pronësi të biznesmenit të vrarë. Konkretisht, policia e Elbasanit ka konfirmuar se shtetasi Gino Ago, banues në qytetin e Elbasanit, është i dyshuar si bashkëpunëtor në vrasjen dhe ndaj tij tashmë është ngritur akuza e prodhimit dhe e mbajtjes pa leje të armëve të zjarrit, si dhe e municionit luftarak, ndërsa sa i takon rojës, akuza që rëndon mbi të është ajo e moskallëzimit të krimit, ndërsa për 2 autorët të cilët dyshohet se kryen atentatin në Elbasan, atentati i cili la të vdekur biznesmenin në Mondi Mahalla, bëhet fjalë se tashmë janë shpallur në kërkim shtetasi Marcelo Arani, i cili nga ana tjetër ka qenë në masën e arrestit në shtëpi në qytetin e Elbasanit për një tjetër vepër penale që e kishte kryer më herët. Dhe në bashkëpunim me shtetasin tjetër Armando Cola, i cili rezulton banues në qytetin e Laçit, kanë organizuar dhe kanë kryer vrasjen e biznesmenit Mahalla në Elbasan. Konkretisht, çfarë lidh këta persona me njëri tjetrin? Dua të kuptoj, Marcelo Arani, Armando Cola, njëri nga Elbasani, tjetri nga Laçi, në mos gaboj sapo e them, me ish ortakun e 43 vjeçarit, pastaj kemi edhe rojen që duket se nuk ka treguar për çfarë ka ndodhur, por nuk e dim nëse është bashkëpunëtor me këta 3 persona. Çfarë i lidh këta me njëri tjetrin? Të paktën sa i takon rojës deri më tani, duket se ai ka penguar zbulimin e të vërtetës nga veprimet hetimore paraprake të kryera deri më tani, ndërsa 2 personat e tjerë duket se kanë pasur njohje të mëparshme mes tyre dhe që kanë bashkëpunuar për të kryer vrasjen e cila tronditi qytetin e Elbasanit dhe të 2 kanë bërë të mundur ekzekutimin e biznesmenit, njëri duke pasur rolin e drejtuesit të automjetit, ndërsa personi tjetër duke qëlluar dhe duke kryer rolin e vrasjes. Por ai që duhet kuptoj tjetër, Edisona, është Marcelo Arani dhe Armando Cola, janë thjesht në rolin e ekzekutorit, dua të them janë paguar nga ish ortaku dhe nuk kanë lidhje me konfliktet me 43 vjeçarin, apo të gjithë personat kanë patur, janë bashkëpunëtor edhe në motivin e vrasjes? Deri në këto momente të paktën, Fabiola, mendohet se këta 2 persona janë paguar nga dikush tjetër për të eliminuar Mondi Mahallën. Pra, të paktën deri në këto momente kjo mbetet pista kryesore e hetimit se 43 vjeçari është ekzekutuar për probleme sa i takon fitimit të bizneseve që ai kishte me ish ortakun e tij. Ndaj 2 persona që tashmë janë në kërkim nga policia e Elbasanit që po vijon punën në terren në fakt për lokalizimin dhe arrestimin e tyre, nuk kanë pasur problematika të drejtë për drejta me 43 vjeçarin. Nga ana tjetër, ish ortaku ka qenë pjesë e dinamikës së ngjarjes apo është personi që ka dhënë urdhrin për t'u ekzekutuar? Pra, ditën e ngjarjes, në momentin e vrasjes, ka qenë aktiv? Sipas informacioneve zyrtare, nuk ka qenë aktiv ditën e vrasjes. Personi i cili ka kërkuar ekzekutimin e 43 vjeçarit ka dhënë vetëm urdhrin dhe ka kryer ndoshta dhe pjesën e pagesës, por kjo mbetet për të verifikuar nga grupi i hetimit, i cili duhet ta themi që është i rezervuar edhe në dhënien e informacioneve sa i takon
mediave, për shkak se edhe ndjeshmëria mbi këtë çështje është jetë e lartë. Ajo që ka konfirmuar që është konfirmuar në fakt nga prokuroria e Elbasanit ka të bëjë me automjetin i cili u dyshua fillimisht se ishte përdorur nga një shtetas tjetër për të kryer atentatin, por bazuar në pamjet filmike të marra jo vetëm në karburantin e 43 vjeçarit, por gjithashtu edhe në bizneset e tjera përgjatë aksit të Elbasan në Librazh, të tashmë është konfirmuar se automjeti është në pronësi të një shtetasi me inicialet GA dhe ai ja kishte dhënë hua në personit e identifikuar si Marcelo Arani për ta përdorur. Dhe në fakt ka qenë kjo një pikë kyçe e hetimit që ka çuar në identifikimin e dy personave që kryen atentatin. I arrestuari, roja i këtij biznesi, a është mësuar arsye se përse ai nuk e ka treguar të vërtetën e asaj që ai ka parë, pra e ka bërë qëllimisht, dua të them është komplet në bashkëpunim me vrasësit, apo në ato momente ai nuk ka dashur për arsye të tjera të mos përfshihet në këtë ngjarje? Çfarë e lidh rojen konkretisht? Ne në fakt, Fabiola, kemi qenë dhe dëshmitar në momentin kur u bë mundur shoqërimi i rojes karburantit. Mendohet paraprakisht se roja nuk ka njoftuar policinë në momentin kur ka parë që ndodhi ngjarja, ka pritur në fakt që të ishin persona të tjerë të cilët të lajmëronin policinë, edhe pse ai ka qenë prezent dhe dëshmitar okular. Ndërkohë që gjatë momentit kur efektivët e policisë së bashku me inspektorët e krimeve të rënda kanë qenë duke bërë këshyrjen e vendit të ngjarjes, ky person dyshohet se ka tentuar që të devijojë, të themi, hetimet e policisë. Ndaj tij është ngritur tashmë akuza e moskallëzimit të krimit dhe që mund të shtohet ndoshta edhe një akuzë tjetër, ajo e pengimit të drejtësisë, siç u tha në fillim, por që do të presim për akuzat ndaj dy të arrestuarve Gjino Ago dhe Kutin Pisha, ndoshta pasi të kaloj edhe afati ligjor që ata të paraqiten në gjykatë për masën e sigurisë. Edisona, të falenderoj për këtë raportim. Mirë, në këto momente do të flasim pak për vendimin e kolegjit të gjykatës kushtetuese sa i përket pranimit të padisë së kryeministrit Edi Rama për vendimin për pezullimin e zëvendëses së tij. Ne do të shohim në këto momente se çfarë ka vendosur kolegji i gjykatës kushtetuese, që në fakt ka kaluar trupës 8 antarësh të kësaj gjykate vendimarrjen për pranimin e padisë së kryeministrit Edi Rama. Kolegja Erneta Shevroja do të na sqarojë të gjithë procedurën me detaj në këto momente. Erneta. Po Fabiola, ashtu si kundër e the edhe ti, çështja e Belinda Ballukut do të kalojë në mbledhje gjyqtarësh, ose të ndryshe në mbledhjen e të gjithë e të 8 gjyqtarëve kushtetues, kjo pasi në mbledhjen e kolegjit ditën e sotme, i cili nisi në orën 10 me Streshe, Sander Beci, Sonila Betja dhe Marsida Xhaferdari, ka pasur një vot të ndarë sa i përket çështjes nëse padija e kryeministrit Edi Rama duhet të shqyrtohet në themel apo nuk duhet të shqyrtohet në themel. Dhe kjo për shkak të ndarjes së votave me Streshes do të jetë tashmë mbledhja e gjyqtarëve ajo e cila do të vendosin mbi fatin e padisë së kryeministrit Edi Rama, nëse do të vijojë të shqyrtohet në themel, pra do të ketë një shqyrtim të çështjes apo nuk do të ketë shqyrtim të çështjes. Dhe përgjigjja që presim dhe prej gjykatës kushtetuese tashmë është nëse mbledhja e gjyqtarëve kushtetues do të ndodhë gjatë ditës së sotme apo do të ketë vendimarrje mbledhje në gjatë ditëve në vijim. Dhe pyetja e dytë gjithashtu që shtrohet është nëse gjyqtarët kushtetues do ta pranojnë çështjen e Belinda Ballukut, atëherë do të duhet të vendosin dhe mbi kërkesën e parë sa i përket ankimimit, që është ajo e heqjes së masës së pezullimit që ka kërkuar kryeministri Edi Rama për numrin 2 të qeverisë Belinda Balluku. Janë të gjitha këto vendimarrje të cilat pritet të merren prej gjykatës kushtetuese, prej vetë mbledhjes së gjyqtarëve. Mirë, Erneta, të falenderoj për këtë raportim dhe këtë sqarim që vjen nga gjykata kushtetuese. Në këtë moment do të kalojmë tek një tjetër zhvillim, do të jemi me kolegen Greta Bullari, pasi ditën e sotme është afati i fundit që kandidatët për avokatin e popullit të paraqesin firmat e nevojshme për këtë proces. Kreu i grupit parlamentar i Partisë Socialiste, Tauland Balla, tha se mazhoranca pret propozimet e opozitës dhe do të votojë të parin e saj. Megjithatë, kolegja do të na sqarojë edhe një herë në këtë moment. Greta.
përshëndes, socialistët nuk do të mbështesin me firmë asnjë nga kandidaturat për sa i përket avokatit të popullit, duke ja lënë topin pikërisht opozitës dhe në emër të grupit parlamentar Tauland Balla tha ditën e sotme se do të mbështes propozimet që do të vinë nga opozita dhe qëndrimin apo shurtimin dhe opinionin mazhoranca do ta jap pikërisht në momentin që në kuvend do të vinë edhe shkresat me firmat që kandidatët mund të kenë siguruar. Zoti Balla në fakt tha se pritet që avokati i ri i popullit të zgjidhet me propozim të opozitës dhe me mbështetjen e mazhorancës, ndërsa u shpreh optimist që brenda kësaj legjislature do të ketë një emër për avokatin e ri të popullit, duke qenë se tashmë avokati aktuale Erinda Balanca qëndron në detyrë prej 3 vitesh për shkak të mungesës së dakordësisë. Duhet thënë në fakt Fabiola që janë 26 kandidatë të cilët kanë shprehur interes për avokatin e popullit, ndërkohë që ende po themi nuk i kemi emrat e kandidatëve të cilët kanë mundur të sigurojnë firma dhe me gjaz do t'i mbeten edhe orëve të fundit, duke qenë se afati për mbledhjen e firmave përfundon ditën e sotme në mesnatë. Mirë, Greta, faleminderit për raportimin. Sondazhi i fundit zëri shqiptarëve në ABC News tregon se votuesit shqiptar përhumbasin besimin tek partitë e vjetra, por kjo nuk po shoqërohet me rritjen e popularitetit të partive të reja. Gjetjet e sondazhit tregojnë se të zhgënjyerit nga Lapa edhe të tjerët duan parti të tjera. Nga ana tjetër edhe goditjet e drejtësisë në të dyja krahët politike duket se kanë sjellë zhgënjimin e 26.1% të votuesve të partive të vjetra, që përbëjnë rreth 867.000 vota. Sondazhi evidenton edhe se 45.1% ose rreth 395.000 votuese kanë humbur besimin te klasa aktuale politike. Besimi për të vjetrit bie, po shpresa për të rinjt nuk rritet. Sondazhi i fundit i zëri shqiptarëve në ABC News tregon se votuesit shqiptar, të cilët u penduan se votuan Partinë Socialiste apo Partinë Demokratike 7 muaj më parë më 11 maj, nuk preferojnë as partitë e reja politike, mundësinë e sheajt, Shqipëria bëhet e Lapajt apo Lëvizjen Bashkë të Arlind Qorit. Goditjet e fundit të drejtësisë së re, Majtas dhe Djathas, kanë sjellë një zhgënjim në nivel 46.1% tek votuesit e dy partive të vjetra, ose për afërsisht 876.000 vota, të cilat aktualisht nuk shkojnë as për Partinë Socialiste, as për Partinë Demokratike, ndërsa vetëm 53.9% apo rreth 1 milion i qëndrojnë besnik dy partive tradicionale. Por vetëm 8.6% e tyre e të zhgënjyerve apo 75.000 votues thonë se mund të votojnë Sheajn, Lapajn apo Qorin herën tjetër. Me një llogaritë të thjeshtë, nëse më 11 maj këta të tre së bashku morën mbi 137.000 vota, të cilat u përkthyen në 4 mandate, qytetarët nuk i japin atyre më shumë se 2 mandate të tjera, duke e zvogëluar sërish pakicën e tretë. Sondazhi i ABC News tregon se 45.1% e kanë humbur shpresën tek politika, që do të thotë 395.000 vota të humbura nga klasa aktuale e përfaqësuar në kuvend. Bie në sy se një pjesë shumë e madhe e numrit total të zhgënjyerve, 46.3%, apo afërsisht 406.000 votues në 11 maj, shpresojnë në krijimin e partive të reja opozitare, edhe më të reja se Lapaj, Qori e Sheaj. Kjo tregon se 3 partitë e reja parlamentare kanë zhgënjyer votuesit që nuk zgjidhnin dy partitë e vjetra, Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike. Nga sondazhi rezulton se më të zhgënjyerit janë më të rinj, me një moshë mesatare 43 vjeç dhe më të mirë arsimuarit me 13.6 vite shkollë, kurse partitë e vjetra po plaken së bashku me mbështetësit e tyre. Ata që i mbështesin akoma janë edhe më të vjetërit, me moshë mesatare 54.1 vjeç dhe më të paarsimuarit me 11.9 vite shkollë. Një lajm i keq për ata që më 11 maj votuan për partitë e reja opozitare dhe një lajm i mirë për dy partitë e vjetra politike, për Ramën sepse pavarësisht rënies së treguar në sondazhet e fundit me 7%, mbetet një parti mazhoritare fituese pa konkurrencë. Por mbetet dhe një lajm edhe më i mirë për Sali Berishën dhe Partinë Demokratike, që ndonse e kanë humbur vendin e dytë përballë votës së shqiptarëve me një mbështetje vetëm 27%, ata që ja kanë marrë vendin e dytë të zhgënjyerit janë me syt nga qielli dhe nga dielli për të pritur të tjerë të rinj, sepse me sa duket, Lapaj, Qori dhe Sheaj nuk i ndihmon dot as pak dhe as zhgënjimi ndaj Ramës e Berishës,
Vetëm 3 muaj pas futjes parlament, shumica e shqiptarëve i konsideron edhe ata zyrtarisht të vjetër. Partia Demokratike thërret një tjetër protestë modeste para zyres së Edi Ramës përballë figurave të ministrave dhe ish-ministrave të qeverisë të vënë nën hetim apo të dënuar nga drejtësia e re, por sërish 200 policë e 10 gazetarë ishin më shumë se sa numri protestuesve. Në protestë, ndar nga udhëheqja ishte Saliani, i cili ka nisur turi në bazë, por Berisha nuk dorëzohet dhe tenton ta djegë nismën e ish-deputetit burgosur, duke njoftuar se të martën nis takimet me antarësinë nga Tirana. Në protestë mungoi edhe Belind Këlliçi, i cili festonte në Amerikë me bashkiakët e socialistit të sapo zgjedhur Mamdani. Nga Brazili në New York, nga kontinenti në kontinent, vetëm të mos jetë në Tiranë, në protestën e radhës poshtë kryeministrisë. Belind Këlliçi është kthyer në Gulliverin e vërtet të Selis Blu, me që doktorin e ka me handikape në pasaport. Por kësaj radhe Këlliçi duket se nuk ka shkuar të bëj foto me Trumpin. New Yorkun sapo e ka fituar një emigrant nga Uganda, Zoran Mamdani, i majt socialist, armik me Trump dhe mik i Alex Soros. Vetë Këlliçi shkruan se ka marrë pjesë në një aktivitet me përfaqësuesit e Zoran Mamdanit në Bashkinë e New Yorkut për emërtimin e një rruge Isa Boletini në State Island. Belind Këlliçi është një njerëz si Zoran Mamdani. Mamdani kandidoi për New Yorkun dhe fitoi. Këlliçi e provoi në Tiranë, por dështoi, por ngjashmëritë ekzistojnë. Belind, ai ti e zber natural, ai e kishte nga tjetër hall. Ai e kishte nga tjetër hall. Ezmer apo jo, Këlliçit ambicjet nuk i mungojnë, por sot nuk është rasti që ai t'i shpreh në Tiranë. Në protest nuk mungoi Ervin Saliani, i cili as nuk harxhon para për udhëtime dhe as fjalë në foltore. Ai ka nisur aksionin e tij në terren, aty ku për momentin as Berisha dhe as Këlliçi nuk e kanë edhe aq të lehtë. Jo se u mungon dëshira, por besimi i njerëzve që si gjithmonë i thrasin, por nuk u vin, ashtu si sërish të ënën e tretë në foltora. Por Berisha nuk dorëzohet. Pikërisht kur Ervin Saliani shpalli nisjen e foltores së tij të mërkurën në Durrës, doktori i doli para. E nis të martën udhëtimin e tij nga Tirana, një sinjal se edhe tek rengjet ai është profesori, ndërsa Saliani thjesht një student i tij i mirë. Ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e mesditës. Për më tepër ju ftoj të klikoni në webin ton abcnews.al për tjera zhvillime në radio, na gjeni në frekuencat 105 FM. Në vim do t'jeni me kolegun Ertan Prifti në Sport Center. Faleminderit që na ndiqni.